Ky është liqeni artificial I Ujmanit, ose siç njihet ndryshe, gazivoda, I shtrirë mes dy shteteve, Kosovë, Serbi. Uji I këtij liqeni furnizon të gjithë Kosovën, mban me energji elektrike trepçën dhe I sjell mbi 6.5 milion euro të ardhura në vit Serbisë. Beteja për kontrollin e Ujmanit sapo ka nisur. Mbi Ujman patrullojnë ushtarët amerikanë të KFOR-it, për shkak se aty ekzistojnë struktura paralele serbe dhe fshihen një pjesë e mirë e kriminalëve të luftës. Këtë vit, për herë të parë, liqenin e kanë shëtitur presidentët Thaçi dhe Vučić. Një shfaqje kjo që I paraprim bisedimeve për korrigjimin e kufive. Le të harron dikush se kemi arritur në atë moment që në rrethanat paqes ta humbëm atë që kemi arritur me sakrifica mund. Unë mendoj me asnjë çmim. Ujmani nuk duhet të kalojë anej. Nëse Serbia merr Ujmanin, atëherë Kosova humbet përgjithmonë pavarësinë e saj financiare dhe një konflikt I ri do të ndizet në Ballkan. Jemi nisur për në Zubin Potoku, një komunë e gjendur në veri perëndim të Kosovës, rreth 57 kilometra, larg Prishtinës. Ekipi Top Story, I shoqëruar nga një makinë zyrtare e komunës së Mitrovicës, do të filmoj për herë të parë liqenin e Ujmanit, një pasuri e çmuar për Kosovën dhe Serbinë. Zubin Potoku, një komunë me popullsi serbe, shtrihet tërësisht në territorin e Republikës së Kosovës. Megjithatë, shteti I Kosovës këtu duket I pafuqishëm, pasi që në hyrje të saj shihen flamuj të Serbisë, të varura në shtylla çdo 500 metra. Rrugës hasi makina pa targa, dyqane që nuk lëshojnë asnjë kupon tatimor. Bëhet një jetë thuajse ilegale, pa asnjë kontroll institucional. Prania e makinës së Top Channel në këtë zonë I ka prishur qetësinë banorëve serb, të cilët provokojnë shpesh me makinat e tyre pa targa. Pamjet prallore që po shihni janë të liqenit të Ujmanit, që për serbët njihet ndryshe me emrin gazivoda. Ky liqen furnizohet nga Serbia dhe Mali I Zi. Ka një sipërfaqe prej 12 kilometra shkatror, me një thellësi prej 105 metrash dhe shtrihet 75% e tij në territorin e Kosovës. Pjesa tjetër e liqenit shtrihet në territorin e Serbisë. Por përveç aspektit natyror, Ujmani ka një rëndësi jetike për ekonominë e Kosovës. Ushqen me ujë, Mitrovicën, pastaj Skenderajn, Klinën, Vushtrinë, një pjesë Prishtinës, Obiliqin, fush Kosovën dhe normalisht edhe termocentralin e Kosovës. Na nuk mund me prodhu rrymë, sepse turbinat e termocentraleve, rrymë si prodhohet me thëngjell, ftohen nga uji I liqenit Ujmanit, gazivodës, që I thojmë serb. Vetëm 8 torë mund të punoj Korporata Energjetike e Kosovës pa ujin që merr nga Ujmani. Në rast të ndërprerjes së ujit, I cili shërben për sistemet e ftojes dhe avullimit në termocentralet elektrike, Kosova përballet direkt me kolaps energjetik. Uji I liqenit shërben gjithashtu për vaditjen e 20.000 hektarëve tokë bujqësore të Kosovës, si dhe për fabrikën e ferronikelit në Drenas. Ujmani është ndërtuar midis viteve 1979-1984
nga kompania e ndërtimit hidroteknika dhe është projektuar nga kompania Energoprojekt me seli në Beograd. Diga e Liqenit, ose siç thirret ndryshe, penda e Ujmanit, ka kushtuar plot $90 milion, ku $45 milion janë marrë kredi në bankën botërore dhe janë paguar nga Serbia, ndërsa $45 milion të tjera janë derdhur nga fondi i Kosovës, si pjesë e Republikës së Ish Jugosllavisë. Gazevoda është e Kosovës, është i vustuar komplet aja pjesë e gazevodës, ai liçe është ndërtuar nga parat e Kosovës që ka qenë autonomia e mapashme. Aktualisht, Prishtina përfiton rreth 10 milion euro në vit nga të ardhurat e Ujmanit, ndërsa Serbia merr në mënyrë ilegale 6.5 milion euro energji elektrike. Të ardhurat për Serbinë, në fakt, nuk shkojnë për investime, po për të fuqizuar strukturat paralele në veri të Kosovës. Strukturat paralele janë institucione të pushtetit të Serbisë, të cilat funksionojnë dhe ofrojnë shërbime brenda territorit të Kosovës. Bashkësia ndërkombëtare është përpjekur për të vendosur rendi në këtë pjesë të territorit të Kosovës, por deri më tani ka dështuar. Kosova e menaxhon liqenin e Ujmanit në distancë nga Prishtina, pasi në terren kjo është e pamundur. Mbi digën e hidrocentralit të Ujmanit valviten flamuj të Serbisë. Serbët në pjesën e veriut të simbolizojnë në flamuj Serbisë, por duhet të jetë dhe flamuri i shtetit të Republikës Kosovës, si ato në të ardhmen sigurisht do të bëjnë. I gjithë liqeni shtrihet në një gjatësi prej 24 kilometrash, ndërsa ndahet mes Kosovës dhe Serbisë në pikën kufitare të Brnjakës. Për shkak të mungesës së kontrollit total të territorit, në këtë zonë thuhet se fshihen disa nga kriminalët më të rrezikshëm të regjimit të Miloševićit. Beogradi zyrtar dërgon mbi 300 milion euro në vit për të financuar strukturat paralele në Zubin Potoku, Leposavić, Zvečan dhe Mitrovicën e Veriut. Struktura paralele, parat Serbisë, drejt për drejt, mbajtjen strukturave dhe kriminale, cilat po bëhen të rrezikshme edhe për vetë qytetarët serb në Republikën e Kosovës, janë shqetësim për ne, edhe janë të patolerueshme. Filmimet e Top Channel në liqenin e Ujmanit krijuan tension tek banorët e komunitetit serb, pasi në një distancë të largët u dëgjuan disa të shtëna me armë. Një patrullë e policisë, e përbërë nga disa serb dhe një kosovar, u afrua pranë makinës së Top Channel. Ata na urdhëruan se duhet të largoheshim menjëherë nga liqeni i Ujmanit, pasi mund të rrezikonim jetën. Lëvizim nga Ujmani, të shoqëruar nga patrulla e policisë. Në kthim, vëmre se makinat pa targa janë shtuar. Në qendër të Zubin Potokut, u ndalën për të pyetur disa qytetarë serb lidhur me raportet që kanë me kosovarët. Mi smo novinari iz Top Channel Albanija. Došli smo iz Tirane. Je možda da nam kažete šta mislite o dogovorima između Srbije i Kosova? Ne, more, šta ima da kažemo. Pa gde živite aktualno, realno? U Srbiji ili Kosovu? Da. Najbolje nam bilo kad beše Jugoslavije. To beše najbolje. Pa sad, jel ste u Srbiji ili Kosovo? Pa, tu. Pa ne snimamo. Nema veze, nisam na to na uvodno. Hvala, izvinite. Dobar dan. Izvinite da smetim, molim vas. Došli smo i da kupimo i da vas pitamo nešto. Mi smo novinari iz Albanije. Da. Šta mislite realno za ove stvari što rade Vučić i Tači? Šta da mislim, ja politici nemam pojma, pravo ti kažem. Ja sam građevinac. Pa realno jesi dobro ovdje gde si? Pa dobro sam, niko mi ne smeta ništa. Niti ja kom smetam. Jer je Srbija ili Kosovo? Ovo je Kosovo. I ti hoćeš da budeš ovdje? Ja tu. Do kraja. Šta mi smeta? Mene mira nani. Jesi plaćate Albanaca? Ne, zašto se? Hvala vam puno. Përpara kamerës,
Serbët nuk donin të flisnin, pasi nuk donin të shfaqnin jetën e tyre ilegale në shtetin e pavarur të Kosovës. Jel možemo da vam snimamo? Ne, nemoj mene. Ništa, ja politikom se ne bavim. Pravo ti kažem, ja sam Biznismen. Ja sam građevinac. Građevinac, ja. Ne volim ja politiku. Niti znam ja ni Vučića, ni Tačija, ni nikoga, ne znam ja. Ne treba nam niko. Mene ne treba. Narod to treba da reši, pravo ti kažem. Intervistat me serbët e Zubin Potokut lanë të kuptonin se politika në Beograd kishte ngopur me urrejtje artificiale banorët e saj. Radio sam u Zagrebu skućujem bijedu u Zagrebu. Sam imao i Srbe, i Šiptare, i Hrvate, i Cigane, i Bosance, svi ko ništa nije imao. Multietnički? Nikad problema nije bilo. Jel ima Albanaca što kupe? Dolazi kod mene za kvartu, dolazi za ovo, dolazi. Pikërisht, politika serbe solli në Ujman Aleksandar Vučić një vizitë sa historike për Serbinë, aq edhe provokuese për Kosovën. Në të shkuarën, Zubin Potoku, kushtrihet Ujmani, ka vuajtur dhunën barbare të regjimit të Miloševićit. Gazivoda, siç e thërriste presidenti serb, u blindua nga qindra forca speciale, ndërsa mesazhet provokuese ishin pjesë shoqëruese të paradës së Vučić. Gazivoda i teške političke borbe koje smo imali, a za koje se nadam da ćemo jedanput u budućnosti umjeti da prevaziđemo mi Albanci i da se dogovorimo za narednih 100 godina kako i na koji način da oni budu zadovoljni iskušćavanjem vode, jer Metohije dobija vodu odavde i naravno Obilić i Priština, posebno u letnjim mesecima. Za nas je ona od presudnog značaja. Ona je čitavo jezero Gazivode. Bez Gazivoda nema opstanka ni ostanka ljudi u Ibarskom Kolašinu, u Zubinom Potoku. Por, kundër përgjigja, nuk vënoi. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, bëri të njëjtën gjë. Vizitoi për herë të parë Ujmanin. Ai hipi mbi një skaf dhe shëtiti mbi të gjithë territorin e Liqenit. Një xhiro në këto rrezet e bukura të fillim vjeshtëse këtij viti ti kaloi disa orë lundrimi në Liqenin e Ujmanit në këtë aset të fuqishëm energjetik dhe bujqësor të Republikës e Kosovës. Në dalje të Zubin Potokut është një fshat i quajtur Kushtov, ku banorët janë kryesisht shqiptar të Kosovës. Masakrat e luftës ende kanë lënë njollë në jetën e tyre. Të vuajtur, të dhënuar dhe të diskriminuar barbarisht nga regjimi famkeq i Miloševićit. Na kanë kohë, na kanë brova, na kanë plashkite, na kanë brova. Kanë brova, gjollë, na kanë brova 23 vjetë. Ky është Akiu, babai të cilit është vrarë në mënyrë barbare nga serbët. Që ma sporin e vetë bobën e kam të mëtë. Sa i përket, jam i dëmtumë edhe çdo kush, shumë shqiptarë është i dëmtumë. Mu ma kanë vova prindin. Nëse pe shtëpi e kanë zirë gjallë dhe kanë hidhë pe kësaj ure goti afërsia 30 metra është të kanë gjutë gjallë. Edhe kur farmasër s'kanë marrë edhe sa i përket edhe shtetit të nësët që vend që me pos naj plok, me pos naj rrugë, kënë s'ja kanë gjitë heq. Pavarësisht vuajtjeve, këta shqiptar të Kosovës kanë hedhur pas shpine të kaluarën e dhimbshme dhe sot ata bashkëpunojnë me serbët. Shërë sa i përket konfliktit, shqiptarë sërbe nuk ka konflikt qash, nuk ka. Se shumë pak levizën, sa mund të shifim në atë që udhëtojnë veç, ju nuk kemë qash probleme, ju. S'kena problem me ta, asa ta s'na ngutin, as na si ngutin. Ndryshe nga Zubin Potoku, në Kushtov, të gjitha makinat i shikon me targa. Qytetarët janë taksapagues të rregullt. Si kontrollo kërkosh, vendosin vetë çfarë dojnë. Hakiu ka edhe një koment për vizitën e Vučić në Ujman, shumë afër shtëpisë së tij. Tash kryetari i Serbisë, në emën, u erdhë, jalla po shkoj liçen të Ujmanit. Mirë, për çka erdha në liçen, për çka të sot zorë kur?
për përkrahë regjimin e Miloševićit që ka po apet në Kosovë. Zubin Potoku nuk është e vetmja zonë ilegale ku Kosova nuk ushtron dot sovranitetin e saj. Top Story udhëtoi edhe drejt Mitrovicës, e cila që prej vitit 2013 është ndarë në dy pjesë, ajo e jugut që kontrollohet nga Prishtina dhe veriut që merr udhëzime nga Beogradi. Në 2013 kam marrë si kryetar i Mitrovicës së Jugut dhe kam gjetë në Mitrovicë 8 në gjendje të rëndë, me barikada, me gjemba, me tenka, me ushtrit këforit dhe me një destabilizim total, me një varfëri total. Sot, situata në Mitrovicë nuk është ajo e para shumë viteve, ku konflikti ndëretnik po prodhonte incidente të forta. Ura e shumë përfolur për incidente, mbi lumin Ibër, është rikonstruktuar. Barikadat me rër dhe gjëmba janë zhdukur. Megjithatë, kjo urë vijon të jetë një ndarje mes dy popujve që jetojnë në një territor. Në Mitrovicën e Jugut, ku shumica janë shqiptar, ka qarkullim ekonomik. Institucionet funksionojnë normalisht, shërbimet ofrohen, ndërsa siguria është në parametra të kënaqshme. Ndryshe nga jugu, veriu i Mitrovicës është një zonë krejtësisht ilegale, ku qarkullojnë makina pa targa, nuk paguen taksat dhe energjia elektrike, si dhe ka dyshime të forta për strehimin e kriminelve të luftës. De jure, shteti funksionon edhe në pjesën veriore. Mendoj në pjesën veriore të komplet të shtetit Kosovës. Mirë po de facto nuk funksionon në parim. Atje funksionon zëgjohë në ndikimin e Serbisë, me urdhën e Serbisë. Absolut, shteti jonë nuk ka ndikim në pjesën e veriut. Mitrovica e Veriut nuk e njeh shtetin e Kosovës, pavarësisht se shtrihet në territorin e saj. Trupat e KFOR patrullojnë në këtë zonë të tensionuar etnikisht. Në të shkuarën, në veri të Mitrovicës, janë regjistruar incidente të dhunshme, që nga ekzekutimi një oficeri policie të Kosovës para 4 vitesh, e deri tek vrasja me 5 plumba e politikanit serb Oliver Ivanović në fillim të janarit të këtij viti. Vrasja e Ivanović dyshohet se është porositur nga strukturat paralele të Serbisë për të nxitur tensionet ndëretnike. Atje është kërcënimi më i madh, krimi i organizuar dhe korrupsioni. Është vendbanimi ku shëtisin të lirë gjitha llojet e krimeve në region, në Ballkan. Aty fshihen gjithë llojet të kriminal që nga Kroacia e deri në vendbanimin më të lartë. Për ish presidentin e Kosovës, Fatmir Sejdiu, këto struktura paralele duhet të goditen ekonomikisht, pra të vendoset kontrolli plot fiskal në veri të Kosovës. Po të naleja krimi ekonomik, i cili realisht i ka mbajt dhe i ka ushqyur ato struktura paralele, ata njerëz nuk do të kishin treg për plasimin e gjithë asaj kontrabande që ata do ta banin. Kryetari i Mitrovicës së Jugut ka normalizuar raportet me homologun e tij serb në veri, por ndryshe nga politika, banorët e Kosovës nuk guxojnë as të kapërcejnë urën e Ibrit, e as të shkojnë tek të afërmit e tyre, edhe pse është një territor i shtetit të tyre. Mungesa e lëvizjes së lirë është një barrierë artificiale që rëndon më tepër se dhe vetë ura mbi Ibër. Prej vitit 1997, më urën e Ibrit s'kam pas mundësi me dalë me kalu. Vlanë e grusë është pjesën të veriore, s'ka mujtë me shku me vizitu, asë njerë nuk shkoj, për shkak s'ka siguri. Kjo munges komunikimi vihet re edhe tek serbët, të cilët kanë frikë për të vizituar pjesën jugore të Mitrovicës. Ndoshta një herë kam pa një
një femën në Serbë që ka kalu këtu pare. Nuk shpjegohet nëse kontrolli i veriut është një pamundësi e qeverisë së Kosovës apo një mungesë e vullnetit politik. Kjo mbetet e paqartë. Megjithse pak muaj më parë, Kosova tregoi se kishte kapacitete për të vënë nën kontroll veriun e territorit të saj. Arrestimi një prej zyrtarëve serb, Marko Gjurić, në veri të Mitrovicës, është shembulli më i mirë se institucionet e Kosovës tregojnë forcën aty ku duhet. Është një Kosovë që është ndërtuar në një format që duhet t'i vi edhe të punojmë që t'i vi e ashtet sa ma tepër. Njësoj si në Ujman, edhe në veri të Mitrovicës, ishte tepër e vështirë të intervistoje qytetar serb. Jashtë kamerave, ata na tregonin se nuk ishin asnjë konflikt me shqiptarët. Jel imate problema sa Albancima iz južnog Ne. Pa ja sam ovdje bio direktor firmi. Ni sada, ni tada. Jel mislite da će da bude granica ovdje? To ono može da bude, ali mi ćemo da idemo stalno. I ja ću prelaziti tamo i oni ovamo. S time što je Mitrovica u ljudskom faktoru bila poznata po tome što su se nasiljavali radni ljudi. Ovdje zbog Trepča. Samo su radnici dolazili. I niko nikog nije pitao za veru, niko nikoga nije pitao za ovo, za ono. Išli su jedni po drugi kao da su... Vetë serbët e veriut të Mitrovicës janë të vetëdijshëm se incidentet ndëretnike sponsorizohen nga qarqet politike dhe përdoren si argument destabiliteti në arenën ndërkombëtare. Znaš ti onu narodnu, osvađaj narod da bi vladao. Da tako. Više ima mrtvih za jednu noć u Beogradu i u Prištini, mafijaši se poubijaju, no za 20 godina, 19 godina, ovde, u Mitrovicu ili na Kosovo. Znači, nema mrtvih. Mitrovica fshen në nën tokë edhe një pasuri të madhe, atë të mineraleve të Trepçës. Emri saj është një akronim, ku parashtesa e parë, 3, vjen si pasojë e 3 furrave të shkrirjes. Ndërsa prapashtesa pça rrjedh nga fjala poça, ose thënë ndryshe, pjekje. Trepça është një minierë e hershme, e zbuluar që në vitet 1300 dhe që ka në brendësi të saj plumb, zink, argjent, kristale dhe minerale të tjera. Hulumtimi i parë gjeologjik ka nisur në vitin 1924. Nga viti 1945 deri në vitin 1990, miniera ka punuar pa ndërprerje, me një kapacitet mesatar prodhues prej rreth 600.000 tonë në vit. Aktualisht, Trepça shfrytëzohet 80% nga Kosova dhe 20% nga serbët në territorin e Zveçanit. Pamjet që po shihni janë të Trepçës që menaxhohet nga shqiptarët në stan tërg dhe këtu nxirret lënda e parë minerare. Unë punoj për vitit 83. Do më thonë, majtë vitit 83 jam i punësum t'i punë moshën 21 vjetë e gjysë. Si i ri atëherë, si minator këm fillue, dhe se im pranu si tekniki i xehtaris, edhe kështu këm arrit, dhe këtene tash punoj makinën ngritësit minierës. Por, kjo pasuri nëntoksore është lënë në mëshirë të fatit, pas një investim nuk je pas një të ardhur. Madje, buxheti të Kosovës i ka marrë mbi 150 milion euro në 10 vitet e fundit për pagesat e punonjësve dhe mirëmbajtje.
trepsin ka ndarë dikush të falimentaj dhe të shes. Ne kemi qenë shumë të vetëmenshëm që kjo mos të ndodhë. Kjo minierë ka nevojë për investime, veç për momentin investime shtetënore duhet me ka. Qeveria Kosovës me marrë dorë. Se burimet kryesore në shtatë krejt Kosovës janë këtu. Kush e ka menaxhu Trepçën deri tash? Pra, pse Trepça po punon me humbje? Sepse zoti tha që ka qenë kryeministër. Efekti humbjeve në Trepçe është domino. Nëse në pjesën e Kosovës nuk ka lënë të parë, atëherë në pjesën e serbëve, që kontrollohet ilegalisht në Zvečan, nuk mund të punojë fabrika e shkrirjes. Top Story udhëtoi edhe në Zvečan, një zonë ku asnjë gazetar nuk ka mundur të deportojë, pasi kontrollohet tërësisht nga serbët e Veriut. Mbi një kodrin, valëvitet flamuri serb, dhe poshtë saj ndodhet fabrika e shkrirjes së metaleve të Trepçës. Kombinati i Trepçës, që kontrollohet nga serbët, shtrihet në krah të Mitrovicës së Veriut, dhe investimet që janë kryer aty i kalojnë 10 milion euro. Diferenca mes Trepçës së Veriut dhe asaj të jugut është e dukshme edhe nga këto pamje filmike të xhiruara me dron. Gjithashtu, trajtimi i minatorëve është i ndryshëm, pasi një minator shqiptar që punon në jug paguhet rreth 650 euro në muaj, kurse një serb në Veri përfiton 900 euro në muaj. Kryetari i Mitrovicës së Jugut, Agim Bahtiri, thotë se Trepça është aseti më i rëndësishëm i buxhetit të Kosovës. Coptimi i kësaj miniere në 2 pjesë jo vetëm do të ulte rendimentin e prodhimit, por mund të kthejë në një konflikt të fortë mes Kosovës dhe Serbisë. Trepça do t'jetë ne, dhe se ne e kemi bërë dhe e kemi bërë dhe bordin, me qenë se ata sërbë nuk kanë dëshiruar të vinë në bord dhe i kanë vendet e hapura. Sot që flasim, Trepça e serbëve të Veriut ka lidhur disa kontrata me kompani ndërkombëtare për shitjen e plumbit dhe zingut. Të ardhurat nga këto kontrata disa milion euro nuk shkojnë për Kosovën dhe as për qytetarët e saj, por përdoren si financime të strukturave paralele serbe në veri të vendit. Trepça nuk është pasuri që duhet hidhet në formën se si mund bëhen analizat sotshme se është e pashfrytzueshme dhe është e shterur. Trepça nuk është e shterur. Lufta për Trepçën është e hershme. Edhe në perandorit e hershme, edhe në fazat kujtoni luftën e dytë botërore. Janë pikërisht këto 2 pasuri që folëm pak më parë, liqeni i Ujmanit dhe miniera e Trepçës, që bashkë me territorin e Veriut të Kosovës janë lakmuar gjithnjë nga Serbia. Kjo ide ka lindur nga Akademia e Shkencave në Serbi, që në kohën e regjimit diktatorial të Titos dhe po potencohen fillimisht në ditët e sotme nga presidenti Aleksandar Vučić. Që ta merë që të pjesë liqeni të Ujmanit, ta merë Trepçën, ti merë ato senet, Kosova mos pëjetë kërgjë, tu jenë të Kosovës, ta na. Nuk shikohet integriteti territorial i shtetit, sa vlerë ka Ujmani, sa vlerë ka Trepça. A Trepça në territor të Kosovës, e qytë mundë me mora. Po ja pren një krah Kosovës, se këtë me pren njeri u të një krah, është e njëjtë. Serbia i ka sekuestruar në mënyrë të palishme këto 2 pasuri dhe më pas ka kryer miliona euro investime. Faktikisht ne nuk e kontrollojmë territorin e Veriut. Për shkak të Veriut na nuk jemi në pjesë e institucioneve, nuk jemi pjesë e Kombeve të Bashkuara. Në Këshillin e Sigurimit nuk bën përpjekjen për të arritur konsensus për na njohur
dhe natyrisht që kjo gjë nuk mund zgjat për shkak se njerëzit janë të mërzitur me të ardhmen e pasigur. Kjo kish me qenë katastrofë. Nëse Veriu Kosovës e përsinjave liqenin e Ujmanit, Kosova do të mbetej faktikisht pa ujë. Trepça është zemra e Kosovës, po edhe në kohën e ish Jugosllavisë. Pa garantuar Trepça kredis ka mujt Jugosllavia me modë. Pretendimi të Vučić për të coptuar Kosovën, Thaçi i është përgjigjur me të njëjtën monedhë, atë të coptimit të Serbisë. Unë do të punoj për korrigjimin e kufeve që preshën me vlerë si bashkangjitë në Kosovë. Derisa Vučići, presidenti serb dhe eksponentët e zyrtarë të Serbisë flasin për daljen e Kosovës, për cënimin e shtetit tonë, ne kemi legitimitet plot flasim për qytetarët më të diskriminuar në Evropë, siç janë ata në Lugina e Preshevës. Mbetet ende e paqartë termi korrigjimi kufive i presidentit Thaçi. Por deri tani, në korridoret politike të Prishtinës, thuhet se veriu i Kosovës, që ka pasuri Trepçën dhe Ujmanin, do të shkëmbehen me Luginën e Preshevës. Po mungesa transparencës si pike parë, pra i gjithë procesi është jo transparent edhe është një kërkesë duket e presidentit që e gjithë klasa politike, gjithë qytetarët e vendit, gjitha mediat, t'ja lejojnë atij në diskrecionin e tij gjithë procesin. Në formën se si është hap nga presidenti Thaçi, kjo është një temë që do në sqarime më tepër. Një pjesë e qytetarëve e mbështesin këtë ide, por pa ditur qartësisht pasojat, se çfarë humbasin dhe çfarë fitojnë. Derisa pala serbe kërkon territor prej Kosovës, pse mos të kërkojmë edhe na prej tyne territor të njëjtë. Një argument tjetër është se Kosova mund të dalë fituar nga korrigjimi i kufive, pasi bashkimi me Luginën e Preshevës do të sjellë më tepër hapësirë territoriale nëse do të shkëmbehej me Veriun. Veriu i Kosovës përbëhet nga Zubin Potoku, në të cilën shtrihet Ujmani, Zveçani ku gjendet Trepça, Leposaviçi, që ndodhet pranë pikës kufitare me Serbinë dhe Mitrovica e Veriut. Në total, këto komuna kanë një sipërfaqe rreth 1002 km², gati 9.18% e hapësirës territoriale të Kosovës. Ndërkohë, Lugina e Preshevës përbëhet nga Medvegja, që ka një shumicë serbe, Presheva me shumicë shqiptarësh dhe Bujanoci, ku bashkëtojnë disa etni. E gjithë Lugina ka një sipërfaqe totale prej rreth 1249 km². E parë nga spektri demografik i popullsisë, veriu i Kosovës ka gjithsej 40.000 banor dhe vetëm 6.4% e tyre janë shqiptar, ndërsa Lugina e Preshevës ka mbi 82.000 banor dhe mbi 70% e tyre janë shqiptar. Unë jam po për korrigjim territorial, për vetëm me një kusht, që jemi pjesë e OKB-s, njohemi ndërkombëtarisht nga gjitha shtetet, do me thënë edhe nga Serbia. Na nje shumica BE-s, na nje shumica NATO-s, na nje shumica BUT-s. Pse ne do të me qenë të obsesionuar me na njoftë edhe Serbia? Për Kosovën dhe për ne si shqiptar është diskutimi i paqen, është diskutimi i dëmshëm, i cili nuk duhet të ndoten mes nesh. Do t'ishte ideale ta zëm që shumë vende të zgjedhin procesin e tyre final në kuadër flas me bashkimin e etnisë të tyre në një hapësirë, por është racionale kjo zgjedhje që ne kemi bërë si Kosovë. Gjithashtu, debati për bashkimin e Luginës me Kosovën është terp dhe kontradiktor. Kjo, për faktin se në Preshev dhe Bujanoc banojnë pjesa më dërmuese shqiptare, por në Medvegj, e cila ka një sipërfaqe prej 524 km², gati sa gjysma e Luginës, ka një popullsi me shumicë dërmuese serbe. Atëherë, çdo kush mund të pyes, përse duhet të bashkohet një komunë serbe me Kosovën? Kush është aq i çmendur që me besu që Serbia do të ja bashkojë Kosovës fshatrat serbe? Pra, kjo është një gënjeshtër me bisht. Këtë çështja shtrohet. A është e mundshme të bëhet kjo?
Si treguam në nisje të dokumentarit, Kosova nuk e kontrollon territorin e saj në veri të Serbisë. Kjo pamundësi për të ushtruar sovranitetin si shtet e mbështet më tepër tezën e presidentit Taçi për një ridefinim të kufive. Kemi një qëndrim të presidentit Taçi për shkëmbimin e territoreve, të cilën nuk e ka shpjeguar. Dhe unë them në aspektin kushtetues nuk e ka atë mandat, sepse kuvandi i Kosovës duhet jetë ai që duhet jap mandatin për një diçka kaq serioze. Korrigjimi i kufive përbën rrezik për një konflikt të ri në Ballkan, pasi mund të lindin pretendime të reja territoriale. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, një ish ushtarak i ushtrisë çlirimtare, flet ende me gjuhën e luftës. Kufit janë vendosur me luftë, veç lufta i luan. Kush kujton se luan kufit, ndryshe ka bëjmë është. Një kryeminist serioz nuk flet çdo ditë për luftra dhe tragjedi, por zhvillon prioritetet dhe angazhimet për reforma. Sot, Kosovën e udhëheqi një ish luftëtar të ushtrisë çlirimtare. Nga Hashim Thaçi, tek Haradinaj, Kadri Veseli, Fatmir Limaj, Jakub Krasniqi e shumë të tjerë kanë luftuar për pavarësinë e Kosovës, për kufijtë e saj, që sot e kësaj dite janë të pandryshuar. Nuk e di ndonjë histori në Ballkan si janë ndërru territore pa luftë. Çdo politikan duhet të nin atë aromë gjako që u derë për atë vend, dhe e aromë gjako thotë që me çdo kusht në brohat çdo plom aty ku derë gjako. Ekipi Top Story udhëtoi në Graçanic për të takuar një ish zyrtar serb në qeverinë që dikur drejtohej nga Hashim Thaçi. Ky është Nenad Rashić, i cili ka shërbyer 8 vjet si ministër dhe deputet në qeverinë e Thaçit, ndërsa sot ai drejton një parti që përfaqëson serbët e jugut. Ai di të flasë një shqipe të kuptueshme, dhe këtë na e shpjegon se ku e ka mësuar. Kom punu atëherit në Coca-Cola tereni, e ka diktu me mësu Shqipen. Rashić e quajnë tradhtar të serbëve, të pabes dhe që punon për interesat e Prishtinës. Pa kjo është tregimi i vjetër, kom qenë tradhtar para 10-11 vite. Besoj që tash po dëshirojnë që po na prezentojnë neve, që nuk kemi pjesë e listës sërbe, si të them ashtu parëndësishëm. Ndryshe nga serbët e Veriut, që nuk i njohin institucionet e Prishtinës, në jug të Kosovës ka një pakicë serbe që janë pothuajse të mohuar nga Beogradi dhe presidenti Vučić. Ne kemi 2 shtyllat të Beogradit, ose 2 fytyra të Beogradit. Një është zyrtar, një është jo zyrtar. Dhe kanë përdor të gjitha mjetet. Të gjitha që janë në dispozicion, qoftë Beogradi zyrtar, qoftë Beogradi jo zyrtar. Ne e pyetëm ish zyrtarin serb për idenë e re, atë të korrigjimit të kufive. Debat ky i ndezur nga kryeministrat Vučić dhe Thaçi. Body language, gjuha e trupit që unë shoh në ata 2 persona, po më tregon se ata kanë ndonjë lloj të marrëveshjes mes veti. Dhe ata po vazhdojnë tensionet, duke kërkuar një momentin ku krejt ne në Ballkan duhet të themi, vetëm mos të ndodhë diçka e keqe, e nënshkrujmë gjithçka. Rashić flet edhe për gjendjen në veri të Kosovës. Sipas tij, atje ka një vakum ligjor dhe për këtë fajtor janë ndërkombëtarët. Zbresim më në lindje të Kosovës, në një nga qytetet kryesore, Gjilani. I pozicionuar në kufi me Preshevën dhe Bujanocin, Gjilani ka një popullsi prej 90.000 banorësh, ndërsa njihet si qyteti më kulturor i Kosovës, pasi aty daton një teatër që prej vitit 1944. Pa kohë më parë, në Gjilan ishte ngritur edhe një zyrë për të mbështetur shqiptarët e Preshevës, por tashmë ajo është e mbyllur për shkak të mungesës së financimeve.
qeveria ka pas për obligim me financu zyrën e Gjilanit dhe të Fushë Kosovës. Në Fushë Kosovës nuk është hap asnjëherë. Ky është kryetari i komunës së Gjilanit, i cili mban edhe postin e zëvendës kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Një parti që sot është në opozit me qeverinë dhe presidentin Thaçi. Por Haziri nuk ndjek të njëjtën linjë të partisë së tij dhe liderit Isa Mustafa, i cili aktualisht ndodhet në gjendje jo të mirë shëndetësore. Është mundësi historike që në kuadër të përshkrimit vjes kufitare dhe korrigjimit vjes kufitare eventualisht shqiptarët e Preshevës, Bujanovit dhe Medvegjës të bashkangjitjen Kosovës sipas vullnetit shprehur me referendum. Kryetari i Gjilanit ndahet vetëm në një pikë me Thaçin, atë të mos shkëmbimit të territorit. Këtë proces nuk ka hapësirë ta shëtutje me fol për kompromise në dëm të territorit në asnjë mënyrë. Pra, zoti Aziri po na tregon se vetëm Kosova duhet të përfitojë territor dhe Serbia të jetë e gatshme për të na i dhuruar. Kjo mund të jetë një përpjekje populiste e Thaçit dhe disa politikanëve të tjerë, pasi Serbia ka tjetër qëllim. Qëllimi i Serbisë në negociatat Brukselit është me sakatu territorin e Kosovës dhe me leju që një pjesë e Kosovës mu bashkangjit me Shqipëri dhe me zgjidh problemin e shqiptarëve dhe të serbëve në Ballkan. Shkëputemi nga intervista me të parin e Gjilanit dhe udhëtojmë drejt Serbisë për të takuar shqiptarët e Luginës së Preshevës. Këtu jemi në Preshev, një komunë me rreth 30.000 banor, ku 90% e tyre janë shqiptar. Shtëpit karakteristike me çati të kuqe nuk mund ta fshehin mjerimin, varfërinë dhe diskriminimin që i bëhen shqiptarëve nga politikat e Beogradit. Në qendër të Preshevës ndodhet një xhami, e cila frekuentohet masivisht nga banorët e kësaj zone. Në fakt, në një vend ku ka varfëri, besimi në Zot është shpresa e vetme që mund të mbajë gjallë këta njerëz. Situata ekonomike në Preshev ka qenë gjithmonë krizë ekonomike. Me një rrugë mesatare o shumë vështrimi a kalu. Ka shumë trinë që kanë ikë, kanë bërë lëvizje migrim. Bashkimi Evropian, por edhe faktori ndërkombëtar, as nuk i ka përmendur ndonjëherë shqiptarët e Luginës së Preshevës. Nëse pak më parë treguam se si serbët e veriut të Kosovës nuk paguajnë as taksa, as drita dhe nuk i respektojnë institucionet, tek shqiptarët e jugut të Serbisë ndodhe kundërta. Njëjta Serbi kërkon të drejta të cilat i plotësojnë, i tejkalojnë standardet e BE-s për serbët në Kosovë, ndërsa për pakica shqiptare kryesisht, edhe për pakica tjera, por kryesisht për pakica shqiptare, shkalla e diskriminimit është në nivelin më të lartë. Edhe ne kemi lexuar nga mjetet e informimit publik se vërtet atje nuk paguajnë, kurse ne paguajmë. Tashmë, këtij njerimi do t'i shtohet edhe propaganda për t'u bashkuar me Kosovën. Popullata e Luginës e mirëpret në tërësi dhe do më thonën shqiptarët janë të gjithë pro. Nëse Serbia integrohet në BE dhe ne mbesim në këto rrethana si jemi, nëse nuk i bashkohemi Kosovës, atëherë pozita e shqiptarët Luginës së Preshevës do të jetë në një pozitë të mjerueshme. Mes tyre ka edhe skeptik për bashkimin me Kosovën. Nuk ka gjasa më bashku Presheva, Lugina edhe Kosova. Politikën që është dasht me lujt presidenti Thaçi, win-win, që bi thot, dyqysh po doket shumë e paralizueshme, po kryesorja më nisë më bo, se pa kërku një diçka nuk ta jep përkushi. Aja mirë më bo, po shumë më zorë më bo. Debati për korrigjimin e kufive ka shfaqur edhe interesin e të huajve. Aty, ne takojmë një gazetar të radios kombëtare gjermane. I think this is a bad idea. There was one dogma, more or less, in Western politics towards the Balkans, and that was that there is no change of borders. Ai e një mirë Ballkanin,
problemet mes Serbisë dhe Kosovës. Well, it is an old idea of the Serbian Foreign Minister Ivica Dačić, who started in 2011 or 2012 to talk about it. And then it has always been somewhere in the background. If once you start to rearrange borders on ethnical ground, where will that stop? Bosnia is at danger then. Macedonia is at danger. What about Sanjak? What about Vojvodina? You must not start this game. Pak kilometra më tutje, ndodhet një tjetër komunë me shumicë shqiptarësh, Bujanoci. Ky qytet është disi më i zhvilluar. Komuna këtu qarkullon rreth 12 milion euro në vit, që janë të mjaftueshme për të plotësuar nevojat e banorëve të saj. Ne nuk kemi tekste shkollore për fëmijët e tanë. Mos zhvillimi ekonomik, resurset ekonomike që gjenden në komunën tonë, të cilat nuk janë durët vetë administrimit lokal, po janë durët të shtetit. Shqiptarët nuk mund të përdorin as simbolet e tyre, ndryshe nga veriu i Kosovës, që është i veshur me flamuj të Serbisë. Ne nuk kemi drejt të përdorim simbolin kombëtar, sepse kemi të ndaluar me ligj Serbisë. Për shkak se simboli jon kombëtar është identik me simbolin të cilin Shqipëria si shtet e përdor si simbol shtetëror. Është një ndalesë ligjore. Kryetari Bujanocit i trembet një reagimi të dhunshëm të Serbisë për kërkesat që ai ka parashtruar Thaçit për bashkimin me Kosovën. Këto kërkesa që na aktualisht hapur po i shtrojmë për bashkim me Kosovën mund nxisin nesër një reakcion të Serbisë, një reakcion që mund të jetë edhe përdorim force dhe dhune ndaj popullsisë tonë. Jashtë komunës, në shëtitoren e vogël të Bujanocit, serbët dhe shqiptarët jetojnë në paqe mes njëri tjetrit. Zakonet mes tyre janë të ngjashme. Pasojat e luftës duket se janë harruar. Kako živite sa Albancima? Ništa mi je, hvala Bogu, dobro mi je javljena, imam većinom suhani, nego samo ja i jedan dole ispod mene. Inače, nemam ništa za sada. I sve je u redu? Sve je u redu, a što i ka politika, što si vodi politika, neka si oni vodi politika. I živimo ovdje, niko nikoga ne dira, be pobogu, brate. Nuk kena mitë sërbë, po dhe probleme nuk ka. Problemi më i madh është ekonomia. Vetëm atë nuk e kena. Kako živite sa Albancima? Dobro, nije loše. Nije loše. Je li problem? Jel imate prijatelje Albanci? Ne. A što da ne? Po što znam, ne se družimo të pet. Mi ne se družimo, ali nema problem. Serbët nuk janë shumë të interesuar për politikën. Megjithatë, ata i ndjekin me interes zhvillimet e reja për bashkimin e Bujanocit me Kosovën. Bujanovac ujedine sa Kosovom. Kako vi mislite o ovom problemu? Ovo je Srbije politično da ima plaćamo politično. Kad ćete se useliti u drugo mesto Srbije? Ja sam van Kosova, van Srbije, van Kosova. Si një popull me ironi dhe humor, serbët nuk lën pa komentuar as kryeministrin e Shqipërisë, Edi Ramën. Edi Rama, vi ga bolje znate, ali će pravi malo frajer, ide spati će na sastanci, ne ide se spati će na sastanci. Razumeš? Cipele se nosi, bo... A što gospodin? Dobra stvar. A dobro to, da to ujedinite sa Kosovom? Da se biramo s Kosova kako ste Edi Rama. Pa to je najveći stručnjak, bre, u Evropi. Koji je stručnjak? Edi Rama. Edi Rama. Në qendër të Bujanocit ka më pak shqiptar, pasi pjesa më e madhe e tyre jetojnë në fshatrat përreth. Rinia shqiptare nuk e gjen veten askund, kryesisht bëjnë punë të rëndomta dhe pjesa më e madhe e tyre largohen në vendet e Bashkimit Evropian. Vit 2009-ës, do me thonë si janë hek vizët këtu me rregullisht ikin për këtu. Jo, perspektivë s'ka këto dhe shumë. S'ka perspektivë. Unë me thonë se shumë vetëm këtu. Ka shumë që kanë diplomuar edhe nuk punojnë. Ka të vishi në niko? Po, shumë. Migrimi është rritë shumë. Bashkimi me Kosovën, për ta, është një diskutim për të tërhequr vëmendjen nga problemet reale të shqiptarëve. Kjo është full propagandë. Këtu nuk bëhet kur gjë, po dhe u bë apet. Kosova është në hall më të madh se ne. Političari, novinari pravite problema. Srpska štampa piše jedno,
kosovska piše drugo i onda narod. Në kthim për në Kosovë, Top Story vizitoi edhe Drenicën e Kosovës, aty ku lufta e serbëve ka qenë e pamëshirshme dhe ku prehen 57 trupa të familjes Jashari, bashk me komandantin Adem Jashari. Sot, ky memorial në Prekaz është kthyer në atraksion për mijëra turistë nga gjithë bota. Adem Jashari dhe sakrifica e tij heroike është simboli i pavarësisë për shqiptarët e Kosovës. Ai dha jetën për kufijtë e Kosovës, për ato kufi që sot hidhen në tryez mes Thaçit dhe Vučić në një nga zyrat e Bashkimit Evropian. Mo Kosova me gjak, boll ka dhon gjak. Po mirë, politikona tuën, cilët na ja kanë dhënë votën vet, nuk do të me pru Kosovën si gjendje. Unë për ju garantoj se tërmeti i këtë kësajna ka me fillu, epicentrën ka me pas në Mitrovic, edhe do të shkon ma tutje. Prekazi ndodhet vetëm 20 km largurës i Ibrit në Mitrovic. Aty, ku serbët duan të vendosin traun e kufirit mes dy shteteve. Në Mitrovicën e Veriut, pranë Zvečanit, prehet një tjetër hero, Isa Boletini, për të cilin është folur jo pak për trimëritë e tij, edhe në kancelaritë europiane të kohës. Janë pikërisht Drenica dhe Mitrovica, dy qytete që paralajmërojnë trazira nëse ndryshojnë kufit. Mitrovica e Isa Boletinit nuk do të dërzohet dot prej askujt, as për zotë të taqe. Krejt është shpikje e një individi që e kemi vështirë ta themi se cili është qëllimi. Nëse kjo marrëveshje nuk realizohet, atëherë do humb Ashim Thaç. Ky ishte filmi për Ujmanin, liqenin e famshëm që ndan Kosovën dhe Serbinë. Ky film ishte për Trepçën, një pasuri nëntoksore, më e vlefshmja në Europë. Ky film ishte për serbët e Veriut, që nuk respektojnë institucionet e Kosovës. Ky film ishte për shqiptarët e Preshevës, që diskriminohen nga Serbia. Ky film ishte edhe për klasën politike të Kosovës, që ka ca fytet për të kapur pushtetin.